Mua pitja dhe flia. Pitja dhe flia. Pasullin heq se du. Se? Pasullin heq ma kam se di. Se? Këto kur vi kam qat me anë që bopa. Që bopa? Për flia, për pitja sum... Sol në sen që më mërë mëllis e hoa dhe atje. Hoa dhe atje. E këto më vjen mua, anë ma shumë për që bopa. Edhe për juve? Valojnë të mish. Edhe kas. Jeni mutra? Kaj të mutra. Kaj. Po urra mutra. Det një 3-4 erë ku valojnë. 3-4 erë ndi? Mas 5 se në Gjermani ku. Aso që bo pa pjanë ti 3-4 erë ndi? Po mu ne veç shërito hom. Veç shërito hom. Në Gjermani jo. Për kamira apo afroni po? Nga Gjermania? Pa që so ku kini anë pëshirë? Po ka që djohë në sot të lotë. Sot? Që shpo kalani? Një një për. Jini qytetit të rizoj? Sot. Sot keni me qëndru? Një të rjohë. Rjohë. Bashkë, të dyja të rjohë. A dhe më të regan, qëka ju përqenë mas shumë të në qytetit në të rizoj? A dhe se vishë të popuj, në shtë të kanë qef për. Atmosfera shumë në të rizoj, njerës. Juve? Qafë njerë, do më thonë këto janë shumë senet më ndryshë si atje, knoqësh, kiçka banë, kiçka ban, ti sot në ditën e parë çka bane mas pa kiçka ban. Ja ja ku po xhom. Pse po atje so bën. Atje vetëm pun xhom, pun xhom këtu erdha. Mjer po shova tash me dorë. Xhom shesh, xhom shesh. Xhom shesh. E çka bën ani atje? Unë jam infermiera. Infermiera. Unë në fakultet. Fakultet. Në alojë në shkollë. Alojë në shkollë. Po do më pyet pak edhe për ushqimin tradicional. Qa ju pëtër më shumë ty, po fillojmë prej teja? Mu e pitja dhe flia. Pitja dhe flia? Pasullin heq se du. Pse? Pasullin heq ma kam se di. Pse nuk të hodhët pasullin? Ja, po pa ja, nuk të mojë. Për juve? Unë e këto kur vi kam qat me anë që bopa. Që bopa? Për flia, për pitja su më... Sol në sen që më mërë mëllis e hoa dhe atje. Anë edhe atje? E këto më vjen mua, anë ma shumë për që bopa. Edhe për juve? Valojnë të ike me mish. Ike me mish? Edhe kas. Jeni mutra? Kaj që shijet e njëra? Kaj. Po urra mutra? 4 mutra, 3 shijet të shimër. Pike, që bopa dhe fli. Sa shpesh për hanë të ushqime? Kur po vjen në Kosovë është tjore? Det një 3-4 erë ku valojnë. 3-4 erë ndi? Mas 5 se në Gjermani ku. Aso që bopa për hanë të 3-4 erë ndi? Po mu ne veç shërito hom. Veç shërito hom. Po jo? Edhe në qasho, 3-4 herë. Qka sho, veç ka. Për mes kamerës e emisionin 05, kujna pi bën ftes me ta bën i fi. Shoqët e mija, Iremi edhe Anita, edhe prejtës e me miliote edhe me lajmë Belulli. Dhe të dhe krejt tyre. Edhe prejtë, veç pak, edhe vlave jem Ironi Belulli, du sot. Edhe një vlog. Edhe një vlog. Edhe një vlog. Pse nuk po vlog ose me juve? Ku e keni lënë? Ai vogël në shpejt. Shumë ju vjen bashkë të mos më marr heqë. Sa të vjen? Po shumë vogël çfarë më utrën. Vat vjet e fat në hapë. Kjo me zalan. Po me zalan. A dhe sot keni më qëndru fat? Më fal. 3 vjet, 3 javë. 3 javë se më tregut, po harrova. Ë jetën e natës sa e dani. A dhe sa e frekuentoni? Këtu e dojna, atje se dojna. Se atje s'ka ku për me desh, këtu e dojna. Se këtu ko, me dollë, në përneja. A që s'ka qashë? Po dinë në përneja, kene vendus për që anë lëtëson të kona i shtetin e Ferizoj. Sa të alo si ku më këshyrë në përnë të agroma që anë bëha që s'ka. Kina i adhe në Diamonds edhe në Koko. Allo, i kam kret në falo, veç më vinë me sallëve dhe kur të përqej shuaj pësë përqej. Prej artista shqiptar, cilë ju përqejtë? Pak me rem, po shkujnë ose vishtë të i të bujtë më këtë. A, se di vëlla, unë të vëlla krejt të i du, ama azetin e ngoj shumë. Azetin. Po azetin edhe nojgjën e këmarak. Një konë kime në aknu, masë që gjithë në rëqo, ja të azetin gjatë nojgjët. Ja, vëlla. Jo, me e konë dhe në të. Ty kështë pëlqenë? Nojgjën e du shumë, edhe da finë. Do e atë pashme mutë rënçtash, nojgjët një, për ju e? Më pëlqenë azetin edhe... Bosh anë gjitë ndoja dy konë këmi këtë. Edhe dhërota dora. Dhërota dora. Kalma, me në ujëzën i këtë dëgju? Unë dhe veç atësitën e dëgju. Veç atësitën. Unë se të atësitët krej po. Një kongë nuk mëjnë me që pa e kënu, që të atësitët që një pina. Ja, po, po. Ja, ja. E tërta një zovë bashkë, e. Shkuve si të emisionin 05. Kështë e pëllon, qepe moj mikrofoni pak ma, ja. No way! Ja, zdina me kumë. Hajtë në të pak. Jo, ne. Në knus.
Nuk jemi tjero në përmet, nuk, nuk është që në zonë nga që. Asë në në shkanë zonë. Okej, falendere shumë, tek në cikë, të akumë, kalendere mirë. Ciao, kalendere mirë.